vender resurse. Unë nuk përdu me folë për cilësinë e raportit, dhe nuk përdu asë mja në shkallu memorialet tjera, po përdu me veçanti me folë për memorialin e betejës Kosharës. Ty qenë se vetë kam qenë pjesë asaj beteje, edhe pse mu mas paktin takon me folë, ty qenë se dy figurat ma prominente këtu, Rustem Berishën e Anton Quni, e kemë deputet të dy partive tjera. Arsyeja pse une po flasë është me tregu që beteja Kosharës është mbi subjektet politike dhe gjithmonë ka me me të tillë, ashtu që shka qenë edhe lufta e saj. Edhe për fat keq është memoriali vetëm që ka qenë edhe ka mbet maj neglizhumi prej gjitha memorialeve të luftës së ushtrisë qytetarë të Kosovës. E të e marë parasysh për nga rëndësia e saj si betejë, të e marë parasysh që ka qenë një prej beteja më të lavdishme të ushtrisë qytetare të Kosovës, është shumë e pa drejtë që është neglizhu për 16 plota rreshtë. Mu më ka gëzu fakti që komisioni është zotu për me shtu buxhetin pikrisht për këtë memorial, edhe po shpesoj që zotimi tyne ka me dali fjallës, edhe pse 16 e fundit ka pas prentime shumëta, por puna ka qenë shumë e vogël. Jënë bodë do punë shumë të vogla, është ndrejsh rruga për me shku deri të Varrezat, janë mirëbajt Varrezat, por kryesisht ka qenë punë e palodhshme, e panorve edhe ishushtarve të betejës që jetojnë atje, të cilët prej vullnetit mirë kanë punu shumë edhe e kanë mirëmbajt edhe e kanë bajt në gjendje të mjaftushme për me shku spaku njëhen vjetë na edhe me i kujtu ata që jënë fliju. Por është shumë e pa drejt nëse vazhdoj me neglizhu kështu edhe shumë e pa drejtë dhe ndaj atyne që nësët zhvarosun edhe që po pritët në përfundu këj memorial i cili po zhagitët pikrisht për mungesën e fondeve. Pra ndaj, me përkrajet pëllot edhe me shprej se keni mu zotu me e financu memorialin e me përfundu ma në fund atë vend i cili me pëllot merit duhet ta ketë përkushtimin më të madhë prej ndoshta gjitha memorialeve tjera të luftës qytetare, po shpesoj që edhe kryeministri cili është zotu se ka me e përkra këtë punë e qënë deri në fund. Ju falënderit.